Sërish debat midis Vivien dhe Getinjos, ndonse kanë vetëm pak ditë si të lidhur, dyshja po vijon të ketë debate brenda shtëpisë Big Brother VIP Kosova, e duket se këtë herë arsyeja ka qenë një tekë Getinjos. Reperi ka kërkuar Vivien që të flejë vetëm, por duket se ajo nuk ka reaguar edhe shumë mirë, kaq ka mjaftuar që mes dyshës të shpërthejë një tjetër sherr. Kjo nuk është zënka e parë e tyre. Edhe pak ditë më parë ata u përfshinë në një tjetër sherr. Çifti simpatik i Big Brother VIP Kosova u duk se po debatonin lehtë, por gjërat morën kthes. Ajsa Repiri paralajmëroi nga ai moment gjërat midis tyre do ndryshojnë. Gjithçka nisi nga një shaka e Getinjos ndaj Vivien, e cila kërkoi ujë me vitamina. Në formë batute Getinjo i përmend vitaminën D, por Vivien duket se kishte gati një përgjigje të ashpër. Kam nevojë, e gjej kur të dua vitaminën D. Kam plot vitamin D ku të dua unë, i tha ajo. Kjo ndezi një diskutimi dis tyre, ku Getinjo fillimisht qaroi se komenti i tij ishte në sensin e shakas, dhe që qëllimi i tij vetëm ishte ta bënte Vivien të qesh. Mëtej ai i tha se nuk i pëlqeu as pak përgjigja e saj dhe se nuk kishte diçka që mund t'i thuajë atij. Nga ana tjetër, ajo vijoi të komgurt se Getinjo nuk duhet ta kishte bërë atë koment që në fillim. Reperi në fund i tha se gjërat do ndryshojnë që nga ky moment. Getinjo ka thënë se nuk ka kompleks nga veprimet e tij dhe theksoi se nuk duhet i vijë turp.